Atëherë, kolegë nderuar, studentë dhe profesor, mirë se keni ardhur në ligjëratën e radhës për politikën e jashtme të Hungarisë, ku mosafir ligjërues do të kemi shkencësinë e tij, ambasadorin e Republikës së Hungarisë në Kosovë, shkencësinë e tij pra Laszlo Markusz. Welcome, Mr. Ambassador. Thank you very much. Arsyeja pse kam përzgjedhur politikën e Hungarisë, politikën e jashtme të Hungarisë për shembull të kursit ton është shumë e thjeshtë. Duke marrë shembull nga vendet e ndryshme dhe kombet e ndryshme që pak a shumë të cilat mund të lutem apo vetëm pak qetësoni. Më përfaqësuese sigurisht Hungaria si vendi i Evropës qendrore, natyra e kombit hungarez si një komb monoetnik multifetar, ashtu siç është edhe kombi shqiptar, edhe kombi gjerman, edhe kombi kosovar, edhe gjithë edhe shumë kombë të tjerë. Në anën tjetër, Hungaria si një vend i cili në të gjitha kufit e saj kufizohet me troje etnike hungareze, përkatësisht me minoritetin hungarez në të gjithë, po thuaj në të gjithë vendet fqinje të saj. Dhe kjo bën sigurisht që kondicionon politikën e jashtme të këtij shteti. Të gjitha këto pra janë arsye që sot do ta trajtojmë politikën e jashtme të Hungarisë. Njëkohësisht një kombi hungarez është i komb mik i shqiptarëve, që ka rol të madh në themelimin e shtetit shqiptar, së bashku natyrisht me perandrinë duale austro-hungareze në atë kohë, por edhe më vonë pas vitit 1918 kur lind kombi hungarez dhe kur krijohet shteti pavarur pra hungarez, edhe për vetë faktin që mbretëresha e shqiptarëve vjen nga ky shtet, por edhe më vonë me rastin e njohjes së shtetit të Kosovës, Hungaria ka qenë ndër vendet e para që ka njohur pavarësinë e Kosovës dhe kësaj ka treguar kontinuitetin e miqësisë përkatësisht aleancës me shqiptarët. Unë nuk po zgjas më shumë, po I jap fjalën ambasadorit sipas skemës së paraparë. Dhe besoj në fund të ligjëratës ju do të keni rastin të bëni pyetje dhe ambasadorit përgjigjet në pyetjet e tuaja. So, ambassador, it's your floor. Thank you very much. Thank you very much. So just a technical clarification. As far as I understand, we have time until 2 o'clock. Yes, but we right. can make it shorter if because of obligation. So so that will be 40 minutes will be enough. Okay. I try to keep this we can lecture shorten every within a piece reasonable time, just to allow you to ask questions. Thank you very much actually for the clues you gave me earlier. So basically I prepared my presentation along this line. But of course I don't know exactly what part of my lecture will be of the greatest interest for you students. So please feel free to come up with questions at the end. And I'm happy to. Okay, just let me ask the students if everyone understand the English. Sa vetë për ju nuk kuptojnë anglishtën që apo kanë nevojë që të Jo, a ka nevojë që të përkthejnë në anglisht apo jo? Okay, because some of the students I should translate for you, so this will take even more time. So okay, pra ambasadori tha që shpreh falënderimin e tij për ftesën dhe
ta që do t'jep më shumë mundësi që ju në fund të fokusoheni, domethënë të bëni pyetje dhe të përgjigjeni pyetjet tuaja, me qenë se nuk e ka të qartë se cili prej pjesëve, domethënë ato që kemë paraparë që duhet t'ju shpjegojmë është më interes për ju, kështu që me vetë pyetjet tuaja ju do të mund të tregoni këtë interesimin tuaj, edhe të di se ku do të mund të fokusohet më shumë ambasadori. Okay, so we start with a historical introduction, and Po fillojmë së pari me pjesën historike, domethënë me I would like to start with the fact that in the Middle Ages, Hungary had a very active policy in the Balkans. Sigurisht në mesjet Hungaria ka pas një politikë shumë aktive në Ballkan, and quite a great influence dhe një in these ndikim countries. të madh natyrisht. But that was not the case anymore when we start our story at the beginning of the 19th century. Por ky nuk është tregim kur ne e fillojmë, kur Hungaria krijohet si një kombë modern. Hungary was significantly weakened by the Ottoman Empire in the 16th and 17th century. Në shekullin 16-17, Hungaria domethënë është dobësuar nga Perandoria Osmane, sigurisht ju e dini që betejën e Mohaçit vitit 1526 kur Sultan Sulejmani mund mbretin hungarez Lajos edhe Hungaria mbetet në dominimin osman. Yes, and became the part of the Habsburg Empire in 1526, just after the battle at Mohaç. Pastaj bëhet pjesë Habsburgë, Perandorisë Habsburgë, me njerë pas betejës së Mohaçit, në vitin 1526. It was not through military conquest, but a marriage contract. Jo mbi bazën e sundimit ushtarak, por me domethënë për shkak të martesave domethënë kurorave. So the Hungarian nobility managed to preserve certain privileges within the Habsburg Empire. First of all, not to pay tax. Kështu që domethënë into the modern age after the kjo industrial situata revolution. para se mu kriju kombi hungarez, është fjala. But in spite of this relatively preferential position within the empire, the economic trends, the economic development of the country made it necessary to change our position by the mid-19th century. Këtë gjysmë e shekullit 19, domethënë përkundër situatës domethënë të favorshme politike, situata ekonomike e detyrohet që të bëjnë ndryshime. So when in 1848 Në vitin 1848 kur revolutions broke out all over in Europe, so did in Buda, in the capital of Hungary. Kur shpërthej revolucioni gjithandej nëpër Evropë, pra kjo natyrisht se u ndjell edhe në Budë, në kryeqytetin hungarez. It had dual goals. Sorry, një çajm, e dini që fjala Budapest, kryeqyteti sotëm i Hungarisë, është i përbën prej dy pjesëve, prej Budës dhe Pesit, që në dy anët e lumit Danub, që tani janë një qytet, domethënë, sepse është i lidhur dhe quhet Budapest, po në të kaluarën ato kanë qenë dy qytete të ndara që i kanë ndarë në lum i madh siç është Danubi, natyrisht. Budapest came to exist officially 20 something years later. Po, që Budapest, domethënë 20 vjet më vonë krijohet, domethënë Budapesti si një qytet i vetëm, domethënë si bashkimi dy qyteteve buz lumit Danub. So the revolution had two purposes. One is
to finish with the feudal Middle Age system. Just to let revolucioni domethënë një ka pas dy qëllime, njërin domethënë për me mshoshkelëm feudalizmin and to demand more autonomy for Hungary within the Habsburg Empire. Dhe dyta për që Hungaria të ketë më shumë autonomi në kuadër të Perandorisë Habsburge. I hope actually you notice that I use the terminology Habsburg Empire and not Austro-Hungarian Empire. Vëni re që unë e përdora fjalën Perandoria Habsburge dhe jo Perandoria Austro-Hungareze. I will come in few sentences to the explanation. Po shpjegoj këtë me dy fjalë. So, the revolution in Hungary Revolucioni në Hungari just became a war of independence in a few months. Zhvillohet si luftë për pavarësi brenda disa muajve. And the power of Hungary was shown when the Hungarian defense forces managed to defeat the Habsburg military, the imperial military. Dhe forca hungareze tregohet kur mundet ushtria e Habsburgëve. However, the diplomacy of the Habsburg Empire was far superior over our diplomacy. Edhe pse domethënë diplomacia Habsburge ishte shumë më fortë se sa diplomacia domethënë hungareze në atë kohë. So the Austrian emperor Franz Joseph went to Moscow. Perandori Austria shkon në Moskë and asked the Russian emperor to intervene and send some 200,000 Russian soldiers to Hungary to finish this Hungarian rebellion. I kërkon domethënë nga cari rus që t'i dërgon një 2000 ushtar në mënyrë që t'i jap fund rebellimit hungarez. That was actually the first time when the Russians came militarily to Hungary. Kjo ka qenë hera parë kur rusët futën në Hungari. Domethënë po përmend hera parë sepse do të kemi edhe më vonë domethënë intervenimin rus në Hungari. But unfortunately not the last. Domethënë por jo fatkeqësisht jo dhe të fundit. But the point is that the rebellion, the Hungarian rebellion, revolution was oppressed. Revolucioni domethënë shtypet. However, 20 years later, por megjithatë 20 vite më vonë, we reached all the goals by peaceful means, me mjete paqësore. Through a passive resistance, which lasted for 2 decades. Që zgjati gjatë 2 dekadave. And during these 2 decades, so we talk about 1850s, 1860s. Domethënë është fjalë për 1850-të, 1860-të. During this period, the Habsburg Empire was defeated in a war by France and by Prussia. Perandoria Habsburge domethënë në këtë rast mundet pse ndisfat nga francezët dhe nga Prusia, domethënë pararendësje e hegemonisë së sotme. So in Vienna it was seen that without the active engagement of Hungary for the imperial causes, the empire would be weakened very much in the long term. Kështu që domethënë pa pas një marrëveshje në Vjenë kuptuan që pa pas një marrëveshje domethënë me hungarezë perandoria do të venitet. That conclusion led to the creation of Austria-Hungary. Ky konkluzion domethënë sjell nga ajo që të krijohet Austro-Hungaria. Tani është fjala vim të vitit 1867. In 1867. Pra, 1867. Sorry, just to make it plain. Ky viti 1867, domethënë për krijimin e kombit hungarez mund të merret kur krijohet në fakt perandoria austro-hungareze,
ndoshta një lloj krahasimi me lidhjen tonë të Prizrenit, domethënë kur vetë fillon mundësisë lëvizja kombëtare shqiptare dhe aty derisa të vijmë te viti 1918 kur krijohet në fund shteti hungarez, është kjo periudha, si më thon, si periudha mes lidhjes Prizrenit dhe pavarësisë vitit 1912, domethënë kjo po pak për më boju më të kapshme, domethënë se çfarë paraqet kjo periudhë për kombin hungarez. I just made some comparison with the creation of the Albanian nation, so this then until the end of World War I, so until 1918, Hungary existed within this structure, Austria-Hungary. Vitin 1900, domethënë deri në vitin 1867, deri në vitin 1918, Hungaria domethënë ka ekzistuar në këtë format, domethënë si pjesë e monarkisë austro-hungareze, domethënë në një mënyrë ka funksionuar si monarki me dy kryeqytete, pak a shumë. There was a Hungarian government in Budapest. Ka qenë kjo qeveria hungareze në Budapest. Only two issues were common on the imperial level. Dhe në çështje perandorake domethënë kanë qenë vetëm dy çështje të përbashkëta. Defense and foreign affairs. Mbrojtja dhe domethënë çështja e mbrojtjes dhe çështjet e politikës së jashtme. And Hungary was allowed to provide even ministers of foreign affairs. Edhe Hungaria mund ta ketë qoftë edhe ministrin e punëve të jashtme, por ajo ka qenë përbashkët, domethënë me. You probably all of you have heard about the Berlin Congress in 1878, which had a very significant impact on the Balkans. Ju sigurisht e mbani mend kohën e Kongresit Berlinit vitit 1878 që ka pasur një impakt shumë të madh natyrisht për Ballkanin. At that time, the foreign minister of the Austro-Hungarian Empire, ministri i jashtëm i Perëndërisë austro-hungareze ka qenë was a Hungarian nobleman who 30 years before was fighting the Austrians. Ka qenë një fisnik hungarez I cili 30 vjet më përpara ka luftuar kundër austriakëve. So that was a golden age in the modern period for Hungary. Kjo ka qenë ndoshta në një periudhë artë për hungarez në periudhën në kohën moderne. It ended with a disaster in World War I. Por ka përfunduar me një katastrofë me luftën e parë botërore, siç dini Austro-Hungaria, domethënë e humb luftën e parë botërore, edhe humbja e luftës natyrisht është një katastrofë. The peace treaties after World War I dissolved the Austro-Hungarian Empire on the one hand. Kjo traktati I paqes, në një mënyrë e ka zhduk Perëndërinë austro-hungareze dhe ka kriju shtetin e Austrisë edhe të Hungarisë, domethënë. And on the other hand, took away 2/3 of the territory and the population of Hungary. 2/3. Edhe ja merr Hungarisë 2/3 e popullsisë dhe territoreve. Se hub luftën. The territories were taken by the so-called small entente countries. Territorit janë nga vendet, domethënë e vogla të Antantes. These were Czechoslovakia. Domethënë që krijohen edhe ato në vitin Çekoslovakia, Rumania, e cila merr Transilvanin, e kupton Transilvania është kjo pjesa më e madhe e Rumanisë së sotme dhe pikërisht në dhjetori vitit 1918 kur Transilvania bashkohet me pjesën tjetër të Rumanisë atëhershme, tani rumunët e kremtojnë si ditë kombëtare, domethënë një dhjetori është dita kombëtare e Rumanisë, pikërisht se ja marrin Hungarisë Transilvanin. I would have come to that point, but anyway, I wanted to shorten because of the time. And actually the Serbo-Croat Slovene kingdom. Dhe krijohet natyrisht mbretëria Serbo-Croate became Yugoslavia later on. Që më vonë bëhet Jugoslavia,
që i merr poshtë një pjesë, merr Vojvodinën, e cila deri më atëherë, domethënë ishte pjesë e Hungarisë natyrisht. So the interwar period, so the period between World War I and World War II for Hungary was pretty much determined by this peace treaty. Kështu që në periudhën e mes, domethënë dy luftave botërore është sigurisht ka qenë përcaktuar nga ky traktat i paqes, i cili ja merr ato territorë dhe këtë pjesë popullsisë hungarise. Since the borders were not drawn along ethnic lines. Me qenë se, domethënë, kufiri nuk është bërë mbi vijat etnike. We had more than 3 million Hungarians, fellow Hungarians, who got stuck over the border. Dhe ne kishim mbi 3 milion hungarez, domethënë që mbeten jashtë kufijve. Se u thash që në fillim që kombi hungarez është i bëm mbi bazën e etnisë hungareze, edhe që është një komb multireligioz protestano-katolik. So the number one foreign policy goal of the Hungarian government in the 1920s and 1930s was to recover at least those territories where Hungarians lived over the border. Kështu që politika e Hungarisë në këtë periudhë ka qenë me i këndell të pjesë të cilat domethënë i ka humbur në një mënyrë. Me i rifitu, domethënë. It was a great disaster for Hungary that only two countries were ready to support this policy goal. And that is Italy, led by Mussolini, and the Nazi Germany. Dhe vetëm dy vende, domethënë kanë qenë të gatshme që ta përkrahin Hungarinë në këtë drejtim, domethënë që me i rimarrë të territorë. Italia në krye me Mussolinin edhe Gjermania në krye me Hitlerin. So although during World War II we managed to recover the Hungarian populated areas in Czechoslovakia, Romania and Yugoslavia, at the end again a disaster came. Por në fund luftës dytë botërore prap humbet lufta, domethënë fuqitë e boshtit e humbin luftën, edhe kështu që fatkeqësia vazhdon. Actually disaster came in stages. Kështu që mirë po fatkeqësia vjen me shkallë, domethënë me gradacion. First, actually, we wanted to leave the alliance with Nazi Germany, so Hitler decided to occupy Hungary in March 1944. Në mars vitin 1944, kur ne dëshuam me kthy shpinën Hitlerit, Gjermania na okupoi. That led to the Jewish Holocaust in Hungary within 3 months, which meant actually that we lost 600,000 of our fellow citizens. Kështu që 600,000 që fut, domethënë u çunë për kampe përqendrimi në atë kohë. Domethënë Hungaria mbet pa këtë pjesë popullsisë, domethënë brenda kësaj kohe kur after the occupation and the Holocaust, the Soviet military power arrived at the borders of Hungary. Mirë po, para përfundimit të luftës, ushtria kuqe arrin deri te kufiri hungarez. And in a 6-month war, the whole country was totally destroyed. Për 6 muaj gati këtë vendi u shkëtu nga lufta. Then the next stage was domethënë lufta mes ushtrisë kuqe ruse dhe forcave gjermane natyrisht. Then the next stage was that the Soviet Union introduced a communist regime in Hungary. Tani natyrisht Bashkimi Sovjetik na solli në pushtet regjimin komunist. The communist dictatorship introduced in Hungary was so severe, which led to an uprising in 1956. Regjimi komunist ishte aq i keq, aq i ashpër, saqë në vitin 1956 organizuan një kryengritje në Hungari. Unfortunately, after a few days of hope, 3,000 Soviet battle tanks
again just oppressed this Një 3000 revolution. tanke sovjetike, domethënë në fund e shuan kryngritjen kryngritjen hungareze. And Hungary actually faced with this bleak future within the Eastern Bloc. Edhe natyrisht Hungaria përfundoi në bllokun lindor, në traktatin e Varshavës, më vonë që të krijuan. However, the communist political elite after 1956 decided to soften the regime. Edhe pse elita komuniste, domthonë Hungari, pas vitit 1956 filloi me zbut pak atë regjimin e vet. We were so the freedom of speech or the, how can I say, some elements of freedom of speech, some elements of private economy became possible in the 80s. Disa leri ekonomike, politike, domethënë u bën të mundshme aty rreth viteve të 80-ta. It was far from Yugoslavia at the same time. Por larg nga Jugoslavia. But much better than the regime was in Romania, Czechoslovakia, Poland or East Germany, not let alone the Soviet Union itself. Por domethënë nuk ishin ato liri siç ishin në Jugosllavi, por gjithsesi ishin shumë më mirë se sa në Rusi ose në Rumani ose Bullgari. Nuk e përmendi ambasadori Shqipërinë, por në Shqipëri u kon mas keqti, prandaj për gjitha këtyre. The saying went actually that Hungary was the happiest barrack in the Warsaw Pact. Kështu që në këtë drejtim në Hungaria ka qenë më e lumtur, domethënë nëse përjashtohet Jugosllavia në bllokun e lindjes, Hungaria ka pas më shumë domethënë nderi se sa to vendet e tjera të bllokut lindjes. Besoj që i dini cilat kanë qenë vendet e bllokut lindjes, cilat kanë qenë vendet komuniste që kanë më përsëritur. Still, we were all happy when the Berlin Wall came down in 1989. Po kur në vitin 1989 u rrëzu muri i Berlinit, sigurisht na gëzoi edhe ne. And we organized our first free democratic elections in March 1990. Edhe ne organizuam këto zgjedhje demokratike në mars të vitit 1990. And then that was the time when we introduced the new constitutional system. Dhe krijuam kushtetutën e re. What I will explain to you now. Në të cilën tani po ju shpjegojmë, tash domethënë përkryjm të pjesën historike. Dhe tani të shpjegojmë se si është i organizuar shteti hungarez tani. Domethënë çën institucionet hungareze në këtë moment. So Hungary became a parliamentary democracy. Hungaria është një demokraci parlamentare. Like the rest of the countries in Western Europe. Si pjesë tjera në Perëndim, domethënë është republik, në radhë po, nuk është monarki. So which means that the parliamentary majority votes for a government which then runs the country, but at the same time the parliament has a control over the activity of the executive power, meaning the government. Ku natyrisht parlamenti ka kontrollin mbi qeveritin, mbi ekzekutivin. Having said so, in Hungary there is a German type system, constitutional system. Në Hungari pra është sistemi German, which means actually that the prime minister is the strongest political personality in the country. Që do të thonë që kryeministri është në personaliteti më i fortë politik në vend. Do të thonë ai ka fuqinë më të madhe politike. So it has a si në Gjermani kancellarit që ka. Yes, exactly. The Hungarian prime minister has more or less the same power as the chancellor in Germany. It was pretty much copied. At the moment, we have 8 ministries within the government
which however differs from Germany. Domethënë aktualisht Hungaria ka 8 ministra. Veç ta imagjinoni, Hungaria ka 10 milion banor, i ka 8 ministra. Kosova i ka 1.700.000 banor, i ka 22 ministra. Krahasoni, domethënë, kush është këtu më i pasur, domethënë. Of course. Of course, we have the traditional ministries like the Ministry of Defense or the Ministry of Foreign Affairs, which actually now it's Ministry of Foreign Affairs and Foreign Trade. Natyrisht kem disa ministri që janë historike, si është e brendshme, jashtme, tregtisë e tjera. Also, the Ministry of Interior and Ministry of Justice belong to drejtësisë, ose po më drejt të brendshme. But we have these gigantic ministries, like the Ministry of Human Resources. Po kemi edhe Ministrinë e Resurseve Humane, which means actually a ministry which was put together from the Ministry of Culture, Ministry of Education, Ministry of Health, Ministry of Labor, and Ministry of Sport. Që domethënë i përfshin të gjitha çështjet e kulturës, arsimit, sportit, punës, kulturës, shëndetësisë e tjera. Also we have a Ministry of National Economy. Por Ministrinë e Ekonomisë Kombëtare, which is a former Ministry of Finance, Ministry of ku janë të integruara Ministritë e Financave, Ekonomisë and the Ministry of Environmental Protection. Edhe Ministria e Ambientit. Çashtu që kish me qenë mirë mi bë edhe na, po mendoj në Kosovë, me integru disa ministri në një ministri mos me pas çash harxime për një vend varfër. So, as I said, the government, the Prime Minister, they run the show. Domethënë, pra siç thash, vendi udhëhiqet nga qeveria, nga kryeministri. At the same time, of course, we have a head of state too, a president. Dhe institucioni tjetër është natyrisht presidenti. But the president has mainly protocol roles. Por presidenti më shumë ka rol protokollar, domethënë. That's a clear difference from Russia, France, or the United States. Që domethënë është ndryshe nga Rusia, Franca edhe Shtetet e Bashkuara, domethënë ku presidenti ka rol shumë të fortë. Domethënë ju dini që në Shtetet e Bashkuara funksioni i kryeministit dhe i presidentit janë bashkë në funksionin e presidentit. Only in one segment has a president some political influence. In one dimension, so vetëm në një dimension presidenti ka rol politik. The president has a certain control over legislature because he signs the laws which are passed in the parliament. Presidenti nënshkruan ligjet të cilët kalojnë domethënë parlamentit, siç është atë na, presidenti nënshkruan ligjet që i kalon parlamenti. And the president has the right to send it back to the parliament to review only once. Vetëm një herë. Or to send it to the constitutional court. Ose me i këqu të gjykata kushtetuese. If he thinks that the law is in collision with some other laws or the constitution itself. Në kolizion me ligj tjerë, domethënë është në kundërshtim me ligje tjerë ose me kushtetutën sigurisht. Let's then return to the parliament for a second. Të kthehemi te parlamenti, domethënë edhe një institucion para se të kalojmë domethënë te Ministria e Jashtme dhe And I just would like to describe to you the current political parties in our assembly. Ta shpjegoj domethënë skenën politike të vendit tonë.
our governing coalition at the moment Koalicioni i qeverisë Ynin në këtë moment is a center-right political party. është qendra djathtë. So it has center-right in Hungary with the Christian tradition means that to some extent it's a religious party or a party which takes religious issues into consideration during the decision making. Domethënë në traditën tonë, domethënë sigurisht një traditë kristiane, qendra e djathtë domethënë një parti me ngjyrë pak religjioze natyrisht, me kristiane sigurisht. Edhe kjo është domethënë natyra e partisë që ka qeverinë aktualisht. So it's a conservative sigurisht. Party. Then actually we have, so this is the governing. Kjo është partia e qeverisë. Then we have the extreme right present in the parliament. Pastaj por kemi edhe qendrën, po më kemi edhe të djathtën ekstreme. They are defined like as extreme right because they entered into the Hungarian politics with a clear anti-Roma policy. Janë domethënë të djathtë ekstreme për shkak se kanë ardhur në politikën hungareze me një politikë shumë të qartë anti-rome, domethënë anti. Yes, but also actually they are anti-American in rhetoric. Por janë edhe anti-amerikan and anti-Semitic, so anti-Israel. Antisemitike, domethënë. Then we have. This is very very strange combination of. Yes. Actually, in Europe, each extreme right-wing movement is a bit different. But basically it's à la Le Pen National Front. So it's a xenophobic party. Yes, but this is, I mean, when you say that, for example, it is anti-American and it is anti-Jews and so Jewish. I mean, you expect to be an extreme left party, but this is when the anti-Roma, and then this is the extreme right party. So this is that's why it's a sort. I give you actually one more characteristics. It may turn out to be even more weird. They are pro-Russian. Edhe që është domethënë një karakteristikë tjetër janë pro-rus. Natyrisht nëse janë amerikan duhet me kon pro-rus, s'ka që me kon ndryshe. Which surprises even us Hungarians. Që na domethënë edhe na çka edhe neve hungarezëve, domethënë madje edhe neve hungareze na befason kjo. Por kjo është parti e vogël, natyrisht nuk është parti e madhe. How many MPs are in the parliament? At the moment actually 200. No, 200 are altogether, but from this extreme right party, it's 2 MPs or more. I give you actually the percentage. It's 15% what they received on the elections. Domethënë kanë marrë 15% të është shumë e çuditshme, domethënë se në vend si Hungaria që ka psu nga Rusia, domethënë nga Bashkimi Sovjetik, mi pas 15%. But they have less MPs. Because our election system is not Por proportional. kanë ma pak, domethënë, se sa kjo përqindje për shkak se sistemit zgjedhor që ekziston në Hungari. So we have the conservatives, we have the extreme right, and we have the left wing. Domethënë Plethora. Kemi konservativ, domethënë kemi natyrisht që në pushtet, kemi të djathtë të ekstrem, por kemi edhe të majtit. Because the former dominant left-wing party, the Hungarian Socialist Party, fell into pieces. Sepse Partia Socialiste Hungareze, e cila ka qenë partia më e dominuese në të kaluar, u ndon pjesë, domethënë kanë. So at the moment 4 or 5 political parties represent the left. Kështu që në këtë moment të majtën hungareze paraqesin një 50 parti. And then we have one more political force in the parliament. Edhe kemi edhe një forcë tjetër në parlament. Which is quite unique. It's an anti-globalist. Është anti-globaliste. Centrist. Centriste.
Green Party. So the environmental protection is Por their është partia e is the gjerë, center domethënë që i piece of mbron their policy. ambientin. So that's what the parliament look like, and I would like to mention that only 2 political parties are present from those 6 who won parliamentary seats in 1990. So out of 6 political parties, 4 disappeared. Domethënë nga skena politike e vitit 1990, domethënë nga 6 parti që kanë qenë prezente në parlament atëherë, vetëm 2 kanë ngel. Domethënë 4 parti për atëherët janë zhdukur. Domethënë kjo tregon dinamikën se sa domethënë skena politike hungareze është tek rliç, domethënë u zhvillu në ndërkohën e këto 25 vitet e fundit, domethënë kur për 6 partive që kanë qenë në parlament vetëm 2 kanë ngel, tjerat janë zhdukur dhe kanë ardhur parti tjera, janë kriju parti tjera. Kjo është shumë më interes me pas se si, domethënë është sa dinamike ka qenë jeta politike në këtë vend. The next point then, the Ministry of Foreign Affairs and Trade. Sa e përket Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Tregtisë së Jashtme, kështu e quajnë. We have a minister. Ne kemi ministrin. We have a parliamentary state secretary who is also a politician. E kemi domethënë po ashtu sekretarin shtetëror që është po ashtu emrim politik. And we have a permanent secretary. Edhe kemi sekretarin permanent, që kemi edhe ne. That's usually the structure of the ministry. Kjo është struktura e ministrisë. Then in the ministry we have territorial departments. Në ministrinë kemi departamentet territoriale. And then we have functional departments or horizontal departments. Kemi departamentet funksionale po horizontale. And we have the department for logistics. Dhe kemi po ashtu për departamentet për logjistik. I give you example for each. Territorial departments like Africa Department. E kemi departamentin e Afrikës, Central European Department. Në të Evropës qendrore, departamentin e Evropës qendrore. We have East European and Central Asian Department. E kemi domethënë Evropës lindore dhe të Azisë. And then we have a Western Balkan department. Dhe kemi një departament për Ballkanin Perëndimor. But that includes Turkey also. Po që edhe ka dhe Turqinë, domethënë në këtë kuadër, domethënë Turqia, Shqipënia, Maqedonia, Kosova, Serbia. I will actually come to that the next point. Then the functional departments like departments for security policy and non-proliferation. Sorry? So there is a department which is responsible for security policy. Po është departamenti që është për politikën e sigurisë. So that dhe ju proliferim. It used to be the NATO department. Që është më përpara ka qenë departamenti i NATO-s. Also actually we have a department for the EU common foreign policy. Edhe departamentin për Bashkimin Evropian. Or a department for cultural diplomacy. për diplomacinë kulturore. And then when I mentioned the departments of logistics, I mean the budget department, or the financial department, or the department for maintenance. Departamentet e logjistikës për financa, për tjera për mirëmbajtje kështu. However, I have to. So that's a classical foreign ministry structure. Kjo është domethënë struktura e Ministrisë së Jashtme. But now actually we are Ministry of Foreign Trade also. Por meqense jemi Ministria e Tregtisë së Jashtme, njëkohësisht. So next to the ministry, there are 3 organizations which play important role in this segment. Janë 3 organizata që ngjitur me ministri. One is the Hungarian Investment Promotion Agency. Hungarian Investment Promotion Agency. Agjencia për promovimin e investimeve hungareze.
There is a national trading house which is responsible for export. Domethënë shtëpia e tregtisë kombëtare. And we have an Exim Bank, which belongs to the ministry. Edhe That's a Exim bank Bank. which finances Hungarian export. Edhe një bank që financon eksportin hungarez. So then let's get to the embassy structure. Shkojmë tani tek ambasadat. We have 109 foreign missions all over the world. I kemi 109 misione në botë. These are embassies, Të janë ambasada, general consulates, konsulate gjenerale, and permanent representations. edhe domethënë përfaqësi të përhershme. That's what we have in New York at the UN, Siç kemi në New York në Kombët e Bashkuara, or Geneva. in Brussels at the European Union and NATO, në Bruxelles për Bashkimin Evropian dhe NATO, but also with special UN organizations in Paris, so po UNESCO, në UNESCO në Paris, Geneva, në Genevë, and also in Vienna, po dhe në at the Vjenë, OSCE. në OSCE. Then these missions are missions only for Hungary. We have very few examples when we join missions, when we share mission with another country. Këto misioni janë vetëm të Hungarisë, është rast e rrollë ku na i kemi përbashkë me dikant tjetër misionet. Only with two countries we managed to Vetëm me dy vende ne kemi arrit me kriju misionet përbashkëta. do something like that. One is Poland, the other is Germany. Një është Polonia, tjetër është Gjermania. Po Polonia dhe Gjermania, po. So, for example, we had a Hungarian diplomat in the Polish embassy in Uzbekistan, in Tashkent. Kemi domethënë diplomat hungarez në Uzbekistan, në Tashkent, në ambasadën në Polish. Polake. And there are Polish diplomats in our embassy in Vietnam. Edhe kemi diplomat polak në ambasadën tonë në Vietnam. Domethënë qysh e kanë domethënë kanë ndihmuar njëra tjetrën për shkak sigurisht për me kursy parë, domethënë me marrë parë për me kanë bërë ambasadë përbashkë, domethënë në mënyrë Vietnam edhe në Kirgjistan, në mënyrë që mujt më përfaqësu të dyja shtetet në të dyja këto vende tjera. The region of the Western Balkans are fully covered by our missions. Në Ballkanin Perëndimor, domethënë çdo vend kemi ambasadë. So we have embassy in each capital. Në Sicilin, domethënë kemi ambasadë. I don't think actually I have to mention the capitals, you know, but domethënë Sarajevo, në Beograd, në Podgoricë, në Prishtinë, në Shkup, në tash thashë edhe Turqia është domethënë në këtë. Plus we have 3 general consulates. Po janë edhe 3 konsulate gjenerale. In Osijek, në Osijek, Subotica, në Suboticë, and Istanbul. Dhe në Istanbul. E natyrisht sepse Istanbul është vend i madh, domethënë po ndoj qytet i madh edhe Osijeku dhe Subotica janë qytete fqinj, njëri në Kroaci, tjetri në Serbi, domethënë dhe janë afër Hungarisë dhe plus asaj që tu ka minoritet të madh hungarez në këto. Yes, I heard actually surprising sounds concerning Subotica, but that's actually where the Hungarian minority is in the northern part of Vojvodina. Why actually we allocate so much financial and human resources to the region? Pse ne përkushtojmë kaq shumë regionet, Ballkanet? Clearly, because it's a neighboring region where we have important interests. Sepse, domethënë, është region i fqinj ku na kemi interese natyrisht. After the armed conflicts
in the 1990s, so after the dissolution of the former Yugoslavia, it's clear that stability, peace and stability is something which is very, very important for Hungary. Mas luftës në Jugosllavi për Hungarinë natyrisht paqja dhe stabiliteti është shumë rëndësi për këtë pjesë. Hungary was not suffered by the war directly. Hungaria nuk është dëmtuar nga lufta në mënyrë direkte, but indirectly yes. Në mënyrë indirekte po. Especially economically. Ekonomikisht. But also actually we had to take in refugees in waves. Por ne është dashur me marrë refugjat, në val, refugjat nga Kroacia, refugjat nga Bosnia, refugjat nga Serbia. Më thonë edhe sfundit e dini që kemi rënë qafë na. But also there were moments when for example Serbian or at that time it was the small Yugoslavian Air Force violated Hungarian airspace. Por edhe që kemi postë edhe të lashë, nuk është veç puna e refugjatëve, po në atë kohë kur ka ekzistuar kjo Serbia Malezi, domethënë ajo si u qyt Federata e Jugosllavisë, domethënë Republika Federale e Jugosllavisë, domethënë ka dhunu territorin, domethënë hapësirën ajrore të Hungarisë. And mistakenly, even Hungarian territory was mined by the warring parties. Por madje dhe territori hungarez, domethënë është minu nga palët ndërluftuese, sigurisht kur ka qenë lufta kroate mes Kroacisë e Serbisë. Which was very bad for the Hungarian mushroom collectors. Kështu gjë që ka qenë shumë punë taksirat e madh për ata që purdhaxhitë e Hungarisë, domethënë ata që kanë I mbledh purdhat në Hungari. So apart from peace and stability, of course we have economic interests in the Western Balkans. Domethënë përveç kësaj paqe stabiliteti ne kemi kemi edhe interese ekonomike në Ballkan. Traditionally, and I would say traditionally, so back to World War I, already for 100 years, 6-8% of the Hungarian foreign trade is done with this region. 70%, a thash kështu se 6 to 8%. So it's less than 10%. It's between 6 and 8%. Domethënë mes 6 dhe 8% ka qenë domethënë tregtia e Hungarisë me këtë region. And of course we have also investments in several countries. Kemi natyrisht investimet tona në shumë vende. The Hungarian OTP Bank has branches in Croatia, Serbia, and also in Montenegro. Normalisht kemi investime në Serbi, në Kroaci, në Maltezi. The Hungarian oil company MOL is the majority owner of the Croatian company INA, but also actually it has a petrol station network in Bosnia and Herzegovina and in Serbia. Hungaria ka hise edhe të Kina, kroate, po natyrisht edhe është prezente edhe në Bosnia, domethënë industria e naftës. And Hungarian telecommunication company is the majority owner of a firm in Macedonia and in Montenegro. Edhe kompania e telekomunikimit është, domethënë ka pjesën më të madhe në Maqedoni dhe në Maltezi, domethënë ka hinë me. And these are just the biggest examples. There are hundreds of other smaller firms. Dhe ky example, shembull ku Hungaria ka investuar. Tash vim te Kosova. We come to Kosovo. Yes. Well, with Kosovo, unfortunately, we have quite limited economic relations. Me Kosovën fatkeqësisht kemi domethënë shumë të kufizuar këto marrëdhëniet ekonomike.
Vish tomël në shisin aty. So just to give you, just to give you getting the milk from Hungary. If we touch the topic, actually, I'm afraid the rest of the lecture will go with that. We just to give you an example. With Macedonia, we had 150 million euro trade per year. 150 milion euro është tregtia me Maqedoninë për një vjetore. With Kosovo, actually, less than 40 million euro per year. Kurse me Kosovën më pak se 40 milion. And you probably know actually that the population of your country and Macedonia is more or less the same. Ndërsa popullsia mes Kosovës dhe Maqedonisë është pak a shumë ngjajshëm. With neighboring Serbia, we have almost 2 billion euro. Kurse me Serbinë kemi tregti 2 miliard euro. With Bosnia and Herzegovina, more than 300 million euro per year. Me Bosnjën e Hercegovinë më shumë se 300 milion. The reason for this low statistics with Kosovo. Arsye për këto statistike ka shtuar me Kosovën. I think actually is because you are a new country. Për shkak se jeni një vend i ri. So during the UMIC administration, it was difficult to build relations. Gjatë kohës së UMIC-ut ka qenë shumë vështirë me kriju këto raporte. So our bilateral relations go back to 7 years. Kështu që marrëdhëniet tona bilaterale, domethënë, datojnë shumë shkurt disa vite më parë. In spite of the fact that Hungary established here a diplomatic liaison office already in 2005. Hungaria ka pas domethënë zyrën diplomatike të çep i vitit 2005. And we were one of the first recognizers of the independence of Kosovo. Dhe ne kemi qenë nga domethënë të parët që të kemi njohur pavarësinë e Kosovës. Vetëm desha këtu të shtoj diçka. Shikoni, domethënë 40 milion euro ka tregtia me Kosovën, kurse me Serbinë ta zon janë me miliarda. Edhe me gjithë kjo tregon se domethënë çfarë sakrifice ka qenë për Hungarinë njohja e pavarësisë së Kosovës, sepse shtetet kur bëjnë politikë, domethënë sigurisht që i kanë parasysh të gjitha këto interesat. Njëra prej arsyeve domethënë që Rumunia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës është që ajo ka marrëdhënie shumë të ekonomike me Serbinë dhe s'ka ndonjë interes ekonomik me Kosovën, edhe nuk do me rreziku ato raporte për shkakun e një vendi të vogël që nuk ka shumë interes. Ndërsa Hungaria, domethënë, e ka njoftë Kosovën së bashku me Kroacinë dhe me Bullgarinë në të njëjtën ditë, që kanë qenë ndër vendet e para që kanë njoftur Kosovën, dhe kjo, domethënë, në këto raste tregohet se cili vend ka një politikë miqësore ndaj, domethënë, kur sakrifikon interesat e veta për një qëllim, domethënë, më të lartë politik në këtë rast. So it was just an explanation what kind of sacrifice was for Hungary recognizing the independence of Kosovo, apart from this trade that Kosovo had, had economic interest with Kosovo and with Serbia, which was quite a lot of difference. So. Yes, it was a difficult decision because of the Hungarian minority, plus plus që harrova ta përmend ambasadori përmendi tani, domethënë është pozita e minoritetit hungarez në Serbi, sepse një minoriteti më i madh tani që jeton në Serbi është ai minoriteti hungarez. The decision was taken mostly because we wanted to support the self-determination of the people of Kosovo. Domethënë, nuk ka qenë lehtë me marrë të vendim, mirë po ne kemi dashur me respektu vullnetin e popullit të Kosovës. And that was the only solution that we thought to be viable in the long term. Edhe kjo është për neve ka qenë vetëm zgjidhje. Duhet ta keni parasysh, domethënë, se çfarë nuk ka qenë vetëm sakrificë jonë, por ka qenë sakrificë vendeve mike të Kosovës për me njohur shtetin e Kosovës, me kriju këtu, domethënë këtë shtet që disa, domethënë, fare let janë gjendje me ia dhon shkelmin edhe me shkatruar, domethënë
tani se ju ka ardhur si për qiell edhe mendojnë që është kjo punë e lehtë, domethënë. Sa është e rëndësishme, domethënë, në të gjithë miqtë tonë, mbar botën i kemi shti me bë sakrifica për me njoftë të shtet, cilën në radhë parë na duhet ta respektojmë, na duhet ta duam. We try to give some meaningful support to new state of Kosovo in the last couple of years. Ne kemi dëshuar me ndihmu shtetin e Kosovës në vitet e kaluara. One was that we provided documents of birth certificates for your civil registration agency. Një pindim është që ju kemi dhënë, domethënë, dokumentat për certifikatat e lindjeve për qytetarët e juaj. More recently, actually, we took over a Hungarian firm by the request of NATO, took over the control of the upper airspace of Kosovo. Pastaj me kërkesën e NATO-s një kompani e jona e ka marrë kontrollin e ajrorit të Kosovës. That was the precondition to open this airspace for international traffic. Sepse kjo ka qenë një parakusht për me hap për trafikun ndërkombëtar këtë hapësirën ajrore. Also, with the Kosovo Assembly, we have already the third project from Hungary. Po ashtu edhe me Parlamentin e Kosovës, domethënë kemi një projekt. We handed over our experience from the last 25 years to your members of the parliament. Domethënë ne e quajmë eksperiencat tona, domethënë kemi përcjellë tek parlamentarët e juaj. And we also organize trainings for officials from the ministries and the municipalities in Hungary. Po natyrisht kemi edhe training për zyrtarët juaj edhe për komunat e juaj. Just to sum up, actually, zakonisht gazetarët ikën kur o pjesë më interesante. Mirë. Usually, I mean, the journalists are escaping when it comes to the most interesting part of the speech. Actually, I'm just about to sum up yes. My presentation. Sepse tani po mbarojmë dhe domethënë kemi pyetje. Hungary has supported Kosovo in the process of negotiating the stability and association agreement with the European Union. Hungaria e ka përkrah Kosovën në iniciativën e stabilitetit, which will be signed in the next couple of months. Që do të nënshkruhet brenda disa muajve. And we see the future for Kosovo as part of the European Union. Dhe e shohim Kosovën si pjesë bashkimit evropian, domethënë në talën të afërt. And of course to upgrade our economic relations. Edhe natyrisht shpresojmë në intensifikimin e marrëdhënieve ekonomike. I think actually that without preparing Kosovo economy for EU membership, it may turn out to be a disaster. Natyrisht, nëse nuk e përgatisim ekonominë e Kosovës për Bashkimin Evropian, kjo mund të më shkon katastrofë. Only strong economies have place in the European Union. Vetëm ekonomitë e forta kanë vend në Bashkimin Evropian. Because the competition is very, very strong in the European Union. Sepse domethënë gara, konkurrenca në Bashkimin Evropian është shumë e fortë. So my mandate is here to help Kosovo economy. Mandati im është që me ndihmu ekonominë kosovare. By all means, Hungary can provide. Me këtë ato që mundet Hungaria. Thank you very much for your attention. Faleminderit për edhe tash po fillojmë me pjesën e pyetje. Pose your questions.
Shpëtim Ivanit, student of diplomacy. Kombi hungarez është mona etnike multifetare, njësoj si kombi shqiptar dhe si kombi gjermane. Pyetja është kjo. Si reflektohet kjo në politikën e jashtme të Hungarisë? The Hungarian nation. So actually, the mono-ethnicity of Hungary. I mean, Hungarian nation. It's based on the Hungarian ethnicity and in the two religions. I mean, Protestants and Catholic, of course. Yeah. So, I mean, for in difference for some other nations who are based on only in one religion. Like for example Serbian, Croatian, or another. Religion doesn't really play an important role in our foreign policy. Feja domethënë nuk luan një rol në politikën tonë të jashtme. What does play a role in foreign policy is the fact that we still have 2.5 million Po e që ka luan rol është që ne kemi një 2 milionë e gjys people over the border in the neighboring countries who identify themselves as Hungarians and their mother tongue is Hungarian. Që kanë gjuhëmtare hungarizën, domethënë, që hungarez etnik. We try to give support to them, which is a very, very sensitive and difficult issue. Tentojmë ndihmu ata, po është një çështje shumë sensitive dhe shumë domethënë e vështirë. Because we cannot hurt. It cannot be the role. It cannot be the purpose of a diplomat to offend neighboring countries like Slovakia, Romania, or Serbia. Sepse është këgja të lashë, domethënë me I ofendu, domethënë me kompliku marrëdhëniet me shtetet qine siç është Slovakia, Serbia ose Romania. It's always very difficult and we always have to find a reasonable compromise with our colleagues. Që na duhet me gjetë kompromise të arsyeshme, domethënë për me arrit me mbrojtje interesat e tyre. Mirë, faleminderit. Unë një kolege? Po, veç në pyetje më shpejt, lutem. Për ambasadorin se kemi dëgjuar për migrantët që janë në përkombet e Hungarisë dhe kanë gjendje të jetë vështirë dhe sa I respektojnë konventat ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Immigrants who entered Hungary and now they are in the Hungarian camps, but we heard that they are living in a very difficult conditions. So, to what extent Hungary are respecting human rights in this regard? I'm afraid actually you are wrong on 2 points. Mendoj që je gabim në dy çështje. One is actually that your fellow citizens stayed in Hungary. It's not true. They continue to Austria and Germany. Një, domethënë që bashkëqytetarët, bashkëvendësit e juaj kanë qëndruar në Hungari, në fakt ata kanë vazhduar për Austri dhe për Gjermani. The other point actually you are wrong on is the condition of our camps. Dhe dyta çështje që mendoj që një gabim është konditat, kushtet në kampet tona. It's a made up story. Është një tregim. So we took your Ministry of Interior to these camps to show the condition. Kemi marrë ministrin e juaj të brendshëm, kemi qenë te këto kampe me pa cilat janë kushtet. His observation was that it's absolutely the conditions are absolutely all right. Dhe ai ka thonë që kushtet janë absolutisht okay. Unfortunately, he couldn't find a single citizen of Kosovo in the camp. Or fatikisht ai s'ka mund me gjetë asnjë qytetar kosovar në këto kampe. Because, as I explained, they had left all. They had all left for Austria and Germany just 2 days before. Sepse ata të gjithë veç kanë shku për Gjermani, për Austri, veç 2 ditë para vizitës së tij. Anytime anyone actually from the government or parliament of Kosovo can come and visit refugee camps in my country. Në çdo kohë
kur do të qoftë secili prej zyrtarëve të vendit tuaj mundet të ardhë me vizitu kampet të refugjatëve në vendin tim. Mirë, një pyetje tjetër? Kush tjetër? Hade unë koleg? Of special court tribunal for Kosovo. Well, actually, we have the same view as the European Union. E kemi të njëjtin qëndrim, domethënë me Shtetet e Bashkimit Evropian. It's absolutely necessary to establish this special tribunal. Është absolutisht e domosdoshme që të themelohet ky tribunal by the Kosovo Assembly. Nga Parlamenti I Kosovës. And the tribunal has to do the work which is foreseen. Dhe tribunali duhet me kryej punën e vet. To investigate actually those accusations which were a couple of years ago. Këto akuzat që janë bërë. I think actually that's the interest of all people in Kosovo. Dhe ky është interesi I gjithë njerëzve në Kosovë, gjithë qytetarët e Kosovës. Because if these accusations are false, në qoftë se këto akuza janë false, then you need actually an objective international body. Atëherë një trup ndërkombëtar to confirm actually, to confirm me konfirmu këtë that it was false. Që akuzat janë false, pa drejta. Does Hungarian state has any program for exchange between Hungarian of students between Hungary and Kosovo? Does my state have a problem? It has a program of exchanging students. I know actually that on the field of agriculture we've been providing scholarships. So it's not exchange of students. These are scholarships actually I'm talking about. Në fakt ne kemi program për bursa, që nuk është program të këmbimit të studentëve. On the agricultural field we've been providing scholarships already for 6 or 7 years. Për agrikulturë. But now actually there will be 25 more scholarships for Kosovo students. Por do të jenë 25 bursa për studentë të Kosovës. In a variety of fields. Në fusha të ndryshme. But also there are university scholarships. So I know actually that some of your fellow students came to Hungary and acquired degree in different universities in private arrangements with the university. Por e di që ka shumë studentë nga Kosova që vinë në aranzhmane private në studentët në Universitetet të Hungarisë. Mirë, apo e përfundojmë, domethënë hajde edhe një pyetje edhe pikërisht. Po, hajde njëherë edhe ky kolegu shpejtës. Yes. Më intereson të di shteti hungarez a ndjen siguri për investime kapitale në Kosovë. Okay, does Hungarians feels the security to invest in Kosovo? Smaller firms have already invested in Kosovo. Po firmat e vogla, domethënë veç kompanitë e vogla veç kanë investuar në Kosovë. Por për kapitale the bigger firms have been considering it, but not decided yet. Por ato janë duke shqyrtuar, por nuk kanë vendosur prapë. Hajde një pyetje për gazetarin. Po. The journalist of Kosovo Press is asking whether it's just to have a special tribunal only for Albanians and not for Serbs. This is the question, how he formulated, no? Regarding this special tribunal. I think actually the international tribunal for the former Yugoslavia have dealt many issues concerning the crimes committed by the Serbs. Tribunali për ish Jugosllavin, domethënë ka shtuar shumë raste të krimeve që kanë bërë serbë.
But correct me if I'm wrong. As far as I know, there is a tribunal in Serbia too, which is dealing with these crimes. Megjithatë, përveç kësaj, në Serbi ka, domethënë, gjykate e cila i trajton rastet e krimeve të luftës në Kosovë. What I know for sure that in Bosnia and Herzegovina there are courts that convict people for war crimes. Por edhe në Bosnjë e Hercegovinë ka, domethënë, gjykata të cilat i trajtojnë krimet e luftës. Apart from the issues dealt by the ICTY, the International Tribunal. Pavarësisht gjykatës së Hagës. So I don't see it as a unique case. Kështu që unë këtë nuk e shoh si një rast unik që formohet tribunali, domethënë, për këtë rast për Kosovë, për shkakun që të gjitha këto vende kanë në një mënyrë ose në një tjetër të krijuara, domethënë, gjykatat për krimet e luftës. Mirë, atëherë unë ju falenderoj për pjesëmarrjen. Të gjithë atyre studentëve që kanë me hinë provim tek unë ju dëshiroj sukses edhe besoj që ta kontrolloni atë e-profesor ku janë të postura ligjeratat edhe tekstet